është nosh me dashamirësi. Merovci thot se shkuarja e presidentit ishte planifikuar me helikopter dhe për këtë kishin kontaktuar dhe KFOR-in, por që më pas është anulluar për shkaq që si thot ai të sigurisë. Tutja i shpjegon se Rugova në momentin që ka vërejtur se prezenca e tij mund të shkaktojë pakënaqësi dhe imazh të keq në popullin e vet. Ai është tërhequr në kjo vizitë. Mbas çlirimit të Kosovës dhe kthimit të Rugovës në Itali, ne kemi pasur le të themi një iniciativë për të shkuar në Përkaz dhe kjo është gjë e ditur. Janë aktorët e gjallë, kush e kanë bërë të mundur, njerëzit që kanë punuar në këtë drejtim. Është familja 7 vëllezërve Geci dhe e kemi thirrur Halilin dhe bashkë me Fadilin kanë shku, kanë folur me Bacan Rifat. Këto janë tani fjalë. Këto janë pastaj fjalë të kthyera dhe Baci Rifat tekstualisht ka thënë, le të vjen, e pres në kryeshnosh, bile me dashamirësi dhe kemi organizuar më tej shkuarjen e Rugovës në Prekaz. Pse nuk është bërë? Kanë kontaktuar me KFOR-in dhe helikopteri ka qenë i gatshëm me na dërgu atje nga Kosova filmi. Kanë ardhur disa fjalë dhe informata që e kanë bërë të dyshim çështjen e jo të sigurisë. Thuhet të sigurisë Rugovës që kanë si me thënë ambicie jo mikpritse në Prekaz rreth kësaj. Rugova në momenti që ka vërejtur se prezenca e tij mund të shkaktojë një imazh të keq në popullin e vet. Ai i pari ka qenë që është mangur përkundër marrjes së barës së mosshkuarjes, ka deklaruar bashkëpunëtori i ish presidentit të ndjer. Merovci edhe më parë ka folur për raportin që ka pasur presidenti historik Ibrahim Rugova me familjen Jashari, më konkretisht për lidhjen e tij të veçantë me komandantin legjendar Adem Jashari. Në një intervistë të zhvilluar 5 vite më parë, Merovci foli për afërsinë që kishte Rugova me Adem Jasharin. Adem Jashari e ka dashur Ibrahim Rugovën, ndoshta më shumë se unë, dhe e ka thirrur komandant. Adem Jashari ka qenë një njeri i dashur për krejt rrethin, një njeri luftarak i përcaktuar, fjalë pak dhe fjalë mpret, si dhe një person që e ka adhuruar Ibrahim Rugovën. Merovci gjithashtu ka shpallosur detajet e takimit të Rugovës me Jasharin në aeroportin e Rinasit, ku është krepur edhe një foto historike, përderisa ka treguar se dyshja janë takuar edhe në vende europiane, më konkretisht në Xhiri të Zvicrës. Merovci theksoi se ky raport ka vazhduar edhe gjatë viteve të 90-ta. Gjatë viteve të 90-ta Ademi doli në ilegalitet, se kam pakuar asun, për komunikime kemi pasur përmes eksponentëve të ndryshëm. Për koincidencë, një telefon fiks në shtëpitë e Ademit ka punuar, me gjatë serbët e kanë lënë për përgjime dhe është komunikuar se dhe kemi pasur informata. Aksionet që i ka ndërmarrë Ademi kanë qenë të para njoftuara për Rugovën. Ai gjithashtu ka deklaruar se Rugova ka ndier dhimbje të madhe për ngjarjen e rënd 5 marsit të vitit 1998, përderisa ai lartësoi veprën e komandantit dhe familjes së tij. Betejë e Prekazit është monumenti, ose nuk po hezitoj ta quaj institucion moral, edhe i njerëzimit të shekullit të 20, sepse nuk mban mend historia e njerëzimit që një familje barikadohet, siç është barikaduar familja Jashari dhe lufton, ka deklaruar Merovci. Për raportin e Ibrahim Rugovës me Adem Jasharin ka folur më parë edhe ish komandanti i UÇK-s në Drenica, Milu Shtaku, i cili ka treguar se për herë të parë në vitin 1991, Rugova e ka pritur në Zvicër komandantin Adem Jashari. Kemi shku në Zvicër me Adem Jasharin, atje kemi taku qeverinë dhe Ibrahim Rugovën. Unë jo, por Ademi e ka takuar Rugovën në vitin 91, ka thënë Rushtaku. Ai tregon se ishte arratisur përmes aeroportit të Shkupit dhe po shoqërohej nga Adem Jashari. Kur kanë arritur në Zvicër, sipas Rushtakut, janë pritur me qeveria në eksil e Kosovës dhe vetë presidenti Rugova. Nuk e kemi ditë që atje pret Rugova. Kur kemi shku në aeroport, na ka pritur Imer Berisha. Atje na ka pritur edhe Ibrahim Rugova. Ka rrëfyer Rushtaku në vitin 2019